Lajmin e tronditur për humbjen e parakoshme deputetit Kuvendit të Shqipërisë Sokol Olldashi, qytetarët e Luginës Preshevës e pranuan me hidhrime të thellë. Prandaj, në emrin tim personal dhe në emër të anëtarëve të PDSH-s në Luginë Preshevës dhe gjithë qytetarëve të Preshevës, ju shpreh ushtrimet e mia më të sinqerta për vdekjen tragjike të deputetit Olldashi. Kontributi Sokol Olldashi në zhvillimin demokratike në Shqipëri është i lartë dhe vepra e tij do të kujtohet me shumë respekt dhe mirënjohje nga gjithë shqiptarët në Tiranë, Prishtinë, Shkup, Preshev dhe në çdo vend tjetër ku ata jetojnë. Gjithë ne bashkëndjejmë me dhimbjen e familjes suaj dhe ju mbajmë lutjet tona gjatë këtyre ditëve të vështira për ju dhe gjithë ne. Ju familjar humbët njerin më të dashur, Partia Demokratike humbi njerin nga njerëzit më aktiv dhe për momentin arkitektin e politikës brenda partijake të PD-s, ndërsa ju deputet Kuvendit Shqipërisë humbët kolegun tuaj që shumë proceset demokratike në legjislaturat e kaluara ishte ju përpara. Thuhet kështu në telegram ngushëllimin e kryetarit Partisë Demokratike Shqiptare dhe të komunës Preshevës Ragmi Mustafa.